tashmë zhigolot mund t'i gjesh fare lehtësisht. Djemë të rinj shqiptar të ditëve të sotme kanë gjetur një mënyrë originale për të kamufluar prostitucionin. Një prej tyre është edhe zhigoloja Made in Albanian, i cili u bë protagonisti kësaj historie. I frymzuar nga rastet e përsëritura të prostitucionit që lulzoi në përqendrat e masazhit, shoqëruesi i orëve të vona ka hapur një faqe në Instagram, nëpërmjet të cilës ofron shërbime si fizioterapist. Kuptohet që kjo është vetëm një alibi për të ushtruar profesionin më të vjetër në botë. Masazhe, marrëdhënie seksuale me vajza dhe gra në moshë, madje edhe seks me çifte të ndryshëm, janë disa nga shërbimet që ofron zhigoloja, i cili u prezantohet klientëve me emrin Alexander. Por, kjo ndodh pasi ka fituar besimin e tyre. Këto etapa kaloi edhe aktoria jon, e cila pasi komunikoi virtualisht me masazhatorin për shërbimet, lë takim në një ambient publik për të mësuar më tepër mbi shërbimet e tij ekstra. Ka vende? Kolave? Po falem dhe. Kene lodhe o pas ke bërë shumë masajë? Jo, jo. Se më në fatë. Sot dhe kam bërë punë me shumë qefë. Do të me verë përse me shumë. Pa Me të trokitur gotat me zhigolon, aktoria e drejton bisedën rreth punës si fizioterapist dhe biznesit të ti në Instagram. Unë nuk tere të masajë të bëjë. Në rrë punë. Puna i në është kompanija më ka marrë punë si në la qërë, shtëmiri më ka marrë mua, dhe unë merë në marketingu në të gjithë së njëndë, më pisa dojmë të ty që shkose, Gjithnjë, nëse është e vërtet, ajo që ka dëgjuam nga masazhatori, është momenti të mësojmë më tepër mbi klientelën e tij. Po që me masajshë të marrë për fizioterapit, po se të kom të... Ka të rëkjerë, ka të fajshën, po të shprema se të kërë në shtu shku në kërë, po të shumë të kërë me kërë të ishtë me kodëve... Ka në të ole se të në vetë, a kusëmën? Po se me kodë të kërë në vëgjën? Në kërë në vëgjën. Është e qartë që preferencat e fizioterapistit janë vajzat e reja, dhe për këtë arsye, masazhin që do t'i bëj aktores e shoqëron me një ofertë të leverdishme për të dyja palët. Sa shkon çmimet, domethënë sa janë? Po, masazhin e bëj frit. Po të dua diçka ekstra? Ato pjesën për këtë. Reagimi optimisti i klientes së tij të re nuk ja ka shuar dyshimet dhe për këtë arsye shigoloja i paraprim duke i bërë një kërcënim prej machoje. Nuk të i shtoj gjë, shka nga bërë ka provuar, të të fundet që ka të realisht, një me kone shenë shumë farë. Me njëherë pas kërcënimit, Aleksandri i madhi masazheve të Instagramit tregon anën e tij të but duke i joshur vajzën. Po, në vjetë shumë të sërëm të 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 Po, që e ashtë një tërë. Që më po, një tjetë atë, apo po e bërë me që ndesh për mua? Ok. Këtë në kam shumë e gjithë, jam shumë të rrë. I që e kjenë, që do dojë përbimë, që do dojë halë, që do dojë qefë, mos më interesën fara për perda, stafomi, kukatë, të spinë, të masajën për i qefë, për më bafshën. Për t'ja shuar një herë e mirë dyshimet zhigolos, mendon vajza e cila nisti të regoj për punën e vërtet që bën, dhe të ardhurat që përfiton prej saj. A të ndaj dhe një më shkonarë me të shoqëm, po në punë e të bagullit, për të apet që e të ti ma. Me të prishur regullin me klienten, zhigoloja të shlirohet dhe në prezenton një profil të detajuar të vetës. Po, për që për vete, 26 vjeqje? 26, puna, pa ndajin, asë një bitë, po më duke vete si 55 vjetë sot. Në lovë shumë. Po në Iran 7, në Iran 7, në Iran 7, Po kur dhe si nisi e gjitha kjo histori? Përse kjo djalosh zgjodhit kërkoj para në këmbim të seksit? Që vete e bëmë këtë punte? Të dashurat të dhura e di, nuk të punë që bëja? Në të punë zgjua e martuar e ta majhë. E këta kojë ditë për titë? Se ta bëja një të Pas rëfimeve të eksperiencave të para të shitjes vetes, zhigoloja ndalet tek preferencat seksuale të klientelës. Për me shkuj, qiptet, që farë preferon? Me një mashku dhe për një femër? Qiptet, duan qiptet, tjera, në nëzë dyshe, publikit.
Pas ke bë eksperiment. Eksperimente edhe mundet këtë bërë, por ajo që na bën kurios për momentin janë rregullat e tij në këtë punë. Një shkeles ligji si gigoloja, që ushtron një profesion të ndaluar si prostitucioni, me sa duket s'ka ndërmend të ndalet. Ke ndërmend në rrugë këtë gjë? Është të tipoj klientë, ndonjë datë shmëri të plot. Po klientë vetëm gocë ke, nuk e flaka. Sa më kaj për njështë një. S'ke përgjua si rëmë gjejtë? Nuk ka bëqyë. Nua mund të ishtë tjemë shakakë me invjetë një grope, ja e thunë shakakë. Nuk një djemë në zjarë të qifë. Pas kësaj deklarate homofobike, zhigoloja i edhe një sy agendës së tij për të fiksuar takimin e radhës me klienten për masazhin dhe shërbimet ekstra. Qëse kam në mundësi, e kam të prenden tjetër. Dhe pas disa ditësh, është koha e takimit me drita të kuqe në një dhomë hoteli. Si të kam? Një herë, si të? Nga mërziti polici. Qa, ju për një? Pa, nga, në me të lera. Pa, jo ka qafër. Në këtë moment, zhigoloja tregohet tolerant me tarifën që i kërkon vajzës së infiltruar. Të ta vendosë në shpik të pjesë. Jo, se unë dhe i puna, ti në produktin të najsi dhe në pasë të najsi së është pagesë. 500 ose 300, në basë performansë. Me të rënd dakord për shifrën në këmbim të favoreve seksuale, shoqëruesi fillon e flet për klientët që ka pasur deri më sot, e që kryesisht janë vajza. Si pas ti, gratë dhe vajza duan thjesht të arktohen. Me sa duket, ky arktim përveç se parave do të kushtoj edhe emrin e mirë, sepse zhigoloja s'ka asnjë plan t'i ruaj privatësinë. Përveç tarifës që përfiton nga to, u bën dhe video të cilat u dërgon klienteve më të reja, si në rastin e aktores. Ishte knallë kjo. Ah, shumë. Ju lutem fans. Tërat, jo. Po. A të kanë të vinë? Të vinë herë tjetër, po. Shumë mirë. Mes klienteve të tij besnike ka edhe gra në mosh, në kërkim të një ëndre erotike të së shkuarës. Oh, moshat më le? Ja. Ajo është bida, shumë bis. Ajo jep shumë, të të nuk ka të shqitë, të shqitë, të shqitë, të shqitë. Po me ishme që se me përsimë? Që të bëj? Të presë, dhe në detalje. Pas eksperiencave me vajzat, radhën e kanë raportet me çiftet nga qytetet të ndryshme, brenda dhe jashtë vendit, të cilët sipas shoqëruesit duan të provojnë eksperienca seksuale jashtë normave. S'ke pasë asë me buri e ka të prejtë? Ka të nërë stopë. Ka që një rastë kur... Jo, që më në falë e buri dhe stopë, e to. A sa le gdoj e këmë bërta? Shqipësi. A ka pas qipësi kësë kam bërë kërë që? Një rrë, ti s'ka. Po të një rastë me ka të buri me... Shqipëta të vjen, ka pasë asë. E pas që me të ndrysh me në të rastë? Ja shqipës ta që. Ka pas qipësi në të rastë? Pas tarifave të larta që ka përfituar nga klientët në Kosovë, është koha që zhigoloja të ullet me këmbë në tokë dhe të pranoj aftësit dhe mangësit e ti. Me njëherë pas këti rëfimit të sinqertë, zhigoloja që mban emrin e Aleksandrit të Madh të Maqedonisë e që sapo pranoi se nuk është ndonjë hamshor alla Christian Grey, kujtohet për vajzën që ka në shtrat. Se kur të është kërë? Në dimi im nga stiri dhe i këtu i këtira këtë zemi lejtë gjoda, unë dhe që në mërë të ndonë të të gjësot. Në se pa. Në se të në duar, të të... Pa, jë të jo... Në presë e një minutë, në së në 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 Gjezi presh, në fillim, doje. Pastaj, jo prit. Nuk mund të gjoj gjithë kohë në tjene që duke e cërë, duke e pësa duar. Sh**, dhe të dhe dhe nga stjenësh.
Më në dhe Italia së më shumë? Që do të njëse? Pa e la. Ska më bëgjo. Më ku të më bëgjo, të jërë të pëgjesënë. Që jam më bëgjo, të jam më bëgjo.